është njëri nga profesionet më të vështira në botë. Për të kryesh punën e zjarfiksit në Kosovë, po del të jetë edhe më problem. Kjo për arsye se luftëtarët kundër flakëve nuk kanë kushte të mira për punë. Kështu thot Muarrem Beka, kryetari i sindikatës së zjarfiksëve të Kosovës. Nëse ligji nuk kalon, zjarfiksat po mbesin me një koeficient shumë të ulët, pa kompenzim të ndryshimeve të natës, pa kompenzim festave, orët jashtë orarit, edhe çka është aja më e rëndësishme pa ishje të sigurta për të vepruar. Për këto mungesa, këta kam vetëm një kërkesë, të bëhen pjesë e Ministrisë të Punëve të Brendshme. Është planifikuar që zjarfisat të jenë staf i Ministrisë të Punëve të Brendshme, ashtu është edhe punu, ashtu ka qenë edhe qëllimi i Ministrisë që tash është në dorëheqje. Ndërkaq, kryetari i Sindikatave të Bashkuara të Kosovës, Avni Ajdini, tha se zjarfikësve të Kosovës po u shkelen të drejtat që u garantohen me konventa ndërkombëtare. Ende nuk e kanë zjarfikësës statutin e zgjedhur. Ende për zjarfikësët nuk është ndarë një buxhet dikund, të cilë duhet të jetë. Ende për zjarfikësët nuk ka sigurue sigurimi dhe shëndetin në punë. E në rast të kërkesat e tyre nuk realizohen, këta po paralajmërojnë edhe protesta. Pagat